Atëherë, vazhdojmë me problemin e 11. Teuta është duke u trajnuar për lojra olimpike. Ajo duhet të bëjë 20 km lëvizje. 20 km lëvizje duhet të bëjë gjithsej Teuta. Ajo, më falni, si fillim ajo noton në një pishin 25 metër të gjatë, të cilën e përshkon 36 herë. Atëherë, 36, që shumëzon 25 metër, si fillim. Më pas, ecën në një rrugë të gjatë 12 km, plus, më falni, 12 prese 5. 12 prese 5 km. Kujdesë, sepse këtu po e krijoj shprehjen me falë njësi mase të ndryshme. Këtu metër, këtu kilometër, do t'i kthejmë në fund. Më në fund ajo rrotullohet me vrap 14 herë në një pistë të gjatë 400 metra. 4 plus 14 herë, që shumëzon 400 metra. Vazhdon, pas të saj, mendon se rruga që ajo ka bërë është 20 km. A ka të drejtë ajo? Mi të rëgonë si veprua, do t'ja shpjegojmë ne, ka të drejtë apo nuk ka të drejtë? Atëherë, ku jenë veprimet si fillim? 36 që shumëzon 25. Më ndisht një mëzbëm në e gabim, 30.03, 15.18, 12.201, 7.0, 10.01, 9. 900 meter, kujdes, plus 12 presje 5 km, plus 14 400, kemi kollaj 14 4, 4 56, 6, 16, 4, 16, 6, 1, 4, 1, 4, plus 1, 5, 7, 2, 0, 5600 meter. Mirë po, që të gjejmë, është në rregull Teuta, po jo, Teuta do të bëjë 20 km. Të gjitha këto vlerë, njësit masë do të duhet i kthejmë në kilometër. 900 meter, si ta kthejmë në kilometër, e pistaj për 1000, 900, 10 për 1000, 0 për 9 km, plus 12 për 5 km, lakës që kemi, sepse në kilometër e kemi, 5600 meter, e pistaj për 1000, 1, 2, 3, 5 për 6 km. Kryejmë mbledhjen, 12 presje 5, për lehtësi po i vendosim në kolonë, në shtyllë, 5 presje 6, plus 0 presje 9, 6 presje 5, 10, 0, 1, 3, 9, 1, 19 km, pra të utër, pas ka përshkuar 19 km, ajo mendo se i ka përshkuar 20 km, a ka të drejtë ajo? Jo, nuk ka të drejtë. 19 km, është me vogël se 20 km, nuk është i barabartë, pra, rjedhimisht, të utër, nuk ka të drejtë. Vazhdojmë me problemin 12 që thotë. Joni është duke organizuar një veprimtari për mbledhjen e fondeve. Ai ka menduar që do të mbledh aq moneda sa që po t'i vendos në vijë të drejtë, do të fitohet një varg 1 km i gjatë. 1 km i gjatë vargu. Gjeni sa moneda duhet të mbledh ai, duke ditur që një monedhë e ka diametrin 20 mm. Diametri monedës është 20 mm, falë. Atëherë, si fillim do gjej se sa milimetër është 1 km? 1 km barës. Ta kthejmë direkt në milimetër, ndoshta nuk e kupton që 1 km është 1 milion milimetër. Si e kthejmë, së pari ju dini që 1 km është 1000 metër. Ja e kthejmë, po i bie pak gjatë. 1000 metër. 1000 metër, nëse nuk e kuptoni sa milimetër është 1 metër, që është 1000, e kthejmë një herë në centimetër. Të e bani mend, 1 metër është 100 cm. Atëherë, kam 1000, shumëzim për 100, shkoj 20 cm. Dhe dim që 1 cm ka 10 mm, ishte e me një 0 tjetër. Atë 2, 3, 4, 5, i bje që të jetë një njësh me 60, pra 1 milion mm. Ta një më duhet sa moneda do t'i duhen joni, duke ditu që diametri një moneda është 20 mm, ku e një stimin numri një moneda me varas 1 milion, e stim për 20. Të rrë në milimetr dhe si që shojmë që edhe njësit të shtonë. Atëherë, 10 pjestim për 2, ose dhe direkt 100 pjestim për 2, ose të donë, ose të shtoni nga një 0, këtu dhe 10 pjestim për 2, 5, 10 pjestim për 2, 5, 1, 2, 3, 4, 0. Pra, 50.000 monedë njerë, 1 milion pjestim për 20, keqim një 0, të shtonë, ta një ngelli një njëshme, 5, 0 pjestim për 2, 10 pjestim për 2, 5, ja 10 në oqa, më gjelë 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4, pra 50 moneda i duen që se jonë.